Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahu jalla wa ala falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i familjen e tij, shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërrozën në takimin e kaluar kemi folë për përpjekjet e shejtanit për me e deviju njeriu në çdo fushë, në çdo aspekt, në çdo rast, në veçantë në çështjet e besimit. Kemi thënë se tenton edhe atë që është shumë e qartë, shumë e pastër, me votë të mjegulluar dhe të paqartë. Besimi në Allahun xhallahu ala është shumë i qartë. Madje nga veçoritë e besimit islam është qartësia e tij dhe lehtësia e kuptimit. Mirë po, kur shejtani dominon me vezvesën mbi njerin, edhe këtë çështje kaq të qartë ja bën të mjegulluar, të komplikuar dhe të vështirë. Andaj kemi thënë se në islam kemi udhëzime të mjaftueshme që duhet edhe në këtë situatë më ia dalë. Që duhet me usill edhe karshi i vezvesëve. Dhe kemi përmendur disa udhëzime praktike në 2 takime me radhë se kur besimtari sprovohet me diçka për këtyre vezveseve, që duhet me usill dhe që duhet me refuzu edhe me i largu nga mendja dhe vetja e tij. Imam Buhariu rahimullah në vijim përmend një kapitull tjetër që ka të bëjë me mendimet, që edhe këto janë pjesë të çytjeve të shejtanit, por kanë bëjë më konkretisht me njëri tjetrin. Kanë bëjë me besimtarin, me njerëzit. Nuk kanë bëjë me Zotin xhallahu ala. Ato që kanë bëjë me Allahun xhallahu ala i përmendëm në takimin e kaluar. Andaj thot bab al-dhann, kapitull që flet për paragjykimet, për hammendësitë. Këtu përmend hadithin e Ebu Hurajrës radhiyallahu ta'ala anhu, që ka thonë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë iyyakum adh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تدابروا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا. Ky hadith të nderuar vëllezër është nga hadithet më përmbledhëse, më domethënëse, më përmbledhëse që flasin për ndërtimin e duhur dhe të fuqishëm të raporteve mes besimtarëve. Nga se në procesin e ndërtimit do të pas 2 çështje më rëndësi. Do të pas parasysh elementet që ndihmojnë në ndërtim, apo edhe do të pas parasysh rrezikun që e kanos këtë ndërtim, me urënu. Do të thonë, kjo xhami kur ndërtu, kam pas parasysh ndërtimin, po edhe me qenë në vend duhur, me qenë stabile, me pas themel që mos morzu. Prandaj besimtari do të pas parasysh këtë çështje në çdo aspekt të besimit të tij. Edhe imani i ka pjesë me të cilat ndërtohet, por i ka edhe ato që e rënojnë. Andaj duhet muslimani me urujt nga veprat, nga fjalët që e rënojnë imanin e tij. Qashtu është edhe namazi. Namazi i ka kushtet e veta që duhet më falë, po ka edhe çka e prish namazin. Edhe abdesin ka, për shembull, çysh mirë abdesi, mas pari mësojna. Mandej që mësojmë çka e prish abdesin. Qashtu është edhe çështja vëllazërilloku të raporteve. Çka e ndërton edhe çka e prish. E këtu pejgamberi alayhi sallam po flet çka e prish vëllazërilloku. Çka e prish raportin me muslimanin. I ka punon një varg udhëzimesh që nëse largohemi prej tyne, me lenin Allah xhallahu ala, ndërtesa e raporteve tona dhe lidhja vëllazore mirëmbahet shumë mirë dhe shumë fuqishëm. Ama nëse këtu deportojnë raportet mes njerëz, i prishin raportet. Edhe në familje, edhe në këshillak, edhe në shoqni, edhe në xhamat, kudo kuft. Prandaj janë udhëzime shumë praktike, shumë të rëndësishme që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë lidhje me ruajtjen e raporteve të ndërsjellta. Këshilla e parë e pejgamberit alayhi salatu wasallam në këtë aspekt është iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. Ruajuni nga dhann. Çka është dhann që ka në hadith?
Ne më ta përkthejmë paragjykim ose hamendësi, diçka që nuk ka bazë. Dhanë janë mendimet që dikush i ka karshi dikujt, por janë dyshimet të pabazume. Menon për diçka që ky njeri s'ka bo mirë, s'është njeri mirë, ka bo keq. Menon për ta, dhe këtë mendim nuk e ka të ndërtuar në dyshim të bazuar. E lënë më në argumente të qarta. Mirë, po me hamendësi, me thashë thëmë, krijon një mendim për të. E ka thonë pejgamberi son kush çështu bën, të dinë që kjo është akdhabul hadith. Akdhabul hadith të ndërmozën e ka kuptimin, domthonë është fjala më e pavërtetë, është rrana më e madhe që kjo. Çka nuk kupton që kjo? Dietarët kanë përmendur disa komente lidhur me këtë pjesë të hadithit, kanë thonë se mendimi i ndërtuar në hamendësi, e ndryshime, në paragjykim ndaj dikujt, ç'të më fol fjalët më të pavërteta. Do të hill lidhje s'kan ç'të më fol me to. Andaj njëri bjen në ato që është gënjeshtër. Ose për shembull, njëri ka domthonë çytje të brendshme, ato më të këqijat janë çeto që ti mendon për dikën keq. Dhe kur e kanë komentuar dietarët dhannin, thash e kanë jepur në definicion dhe kanë sjellë edhe shembuj ndryshëm për këtë çështje. Prandaj mendimi dhe kjo rreth çytje që thotë se kush e nxit këtë çytje, shejtani. Edhe nefsi i njerit. Për njerin që nuk ka asnjë argument për të. Nuk ka argument qartë. Nuk ka qartësim. Nuk e ka sqaruar këtë çështje me ta. Mirë po i lidh punët. Kjo do më thonë kështot. Masi ky këtu, kjo e bjen që ky kështot. Apo e bën një farë harte vetën e tij për dikon, gjitha këtu kanë bën me hamendësi. Kur gjë s'ka të vërtetë. Prandaj dyshimi është komplet i pabazuar, i pa argumentuar. Madje ka edhe ngarkesa të panevojshme që nxitin një lloj paragjykimi të tillë. Ishe dy njerëz bashkë tunajt, nëse më nuk mirë që elhamna që po i shkojnë punë mirë, po këta diçka janë të bo. Ku e din diçka janë të bo ta? A ki argument? Jo veç pa mërmenja, apo. Për shembull, ose dikush ka si thotë selam aleikum emi, selam aleikum, tu po më jap selam ku diçka ka apo. Ti jap selam njëri vëllai se çka ka apo. Don gjithçka e ngjall me paragjykim apo. Gjithçka e ngjall me hamendësi. E çka ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duhet më largu për kësaj. Kjo është haram. Iyakum, largoni. Në urnore, largoni për këtë hamendësive. Ose për shembull, ky po thotë kështu, domon ky ka mendimi që kështu. Ku e di çfarë mendimi ka njëri? Për të njërin, sharoj çështjet. Mirë, po me ndërtu mendime për mendimin e dikujt, për qëndrimin e dikujt, për veprat e dikujt, pa argumente, pa bazë, me hamendësi, është nga gjinoat e mëdha. Ase kur thot pejgamberi më largohu, i bën që është haram. Urni pejgamberit alayhi sallam është për një obligim, edhe ndalesa pejgamberit sallam është haram. Duhet pse më largu. Edhe kështu tha pejgamberi se fa inna dhanna akdhabul hadith. Nga se kjo lloj qasje e hamendësume ka shi dikujt është fjala më e pavërtet, më gënjeshtra më e madhe që kjo është. Edhe këtu në fund e kam përmend dietarët një kuptim i rëndësishëm se kanë thonë njëri se ka mendim për dikon, po e man me mbrana vetes tij. Derisa të largon, po nuk flet, as nuk vepron pas tij, dhe që tu nuk ka gjuna. Ama në momentin kur çaj mendim fillon me ndërtu edhe raport me dikon, çfarë bëhet i keq apo? Dikush e ngut shejtani, ja çeli mendim. Aja nis me menu që mos e çështo diçka apo. Mirë po, mirë përmbahet, nuk flet, nuk ndërton qëndrim, nuk vepron as pak në raport me në përputhje me këtë mendim. Po zvepron me ato, thosë nuk ka hiç, veç e mbrana, derisa është mbrana, nuk bën zarar. Ama ato mbrana do të më largu nga se ai dikur fillon me dalë. Mirë po, si mendim nëse formohet si pasojë dyshimeve të caktuara ku e din çfarë, duhet me majtë vetën e ti që mos me fol, as mos me marë qëllime apo reagime në raport me mendimin. E këtë
gjuna e ka përmendur edhe Allahu xhallahu në Kur'an, çështë i keq. Sikurse në surën Hujurat, ja ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, inna ba'da adh-dhanni ithm. O që keni besu, largoni nga shumë hamendësi. Mos përën me hamendje. Shumë paragjykimi largoni për tyne. Nga se disa për tyne ju qënë gjuna. Disa për tyne qënë gjuna. Nga njëre, për shembull, mundësh në bazë të disa shenjave me pas dyshim. Me pas dyshim. Për shembull, të ndërrozë, nëse njëri, kushtimisht shembull shumë, po, dyshon që fëmija ti përpin duhonin, i vogël në shkollë, për dyshon. Ku dyshon? Për shembull, kur dhe banës nin erë duhoni. Për shembull, kur flet janë nin erë, të jallë, që a ka bazë, s'ka bazë me dyshu? Ka bazë me dyshu, apë. Dyshimi, tash në këtë rast, mbi këtë bazë nuk ka gjuna mo. Tash duhet me këshyt, a është të vërtet, a është të vërtet me kapë në vepër, apë. E jo me thonë dikujt, pse ti po dyshon mund dyshimi është haram. Jo, dyshimi pa bazum është haram. Dyshimi veç në hamendësi që ty t'u ka tekë është haram. Dyshimi që, dhe me thonë, nuk ka shenjë, nuk ka gjurmë është haram. E po dyshimi që ka mundësi me pas gjurmë, e që ka nëve me i verifiku, këj nuk është haram, se ka jelë, zatën, gjdo hetim janë isë për dyshimi. Gjdo e vërtet ka mundësi me isë për një dyshimi. Kërë që kjo është aja ana që Islami gjithmonë na mëson me konë të balansuar, mesatar. Mirë po jo me hamendësi, jo pa argumente qarta të prekshme, jo pa to. S'ki argument, kjo është e ndalume. S'ki bazë pe i ka menis dyshimin, kjo është e ndalume. Kjo është ndalume. E pas të ka thonë pejgamberi në vazhdim, wala tajassasu. Wala tajassasu, tajassus në gjuhën arabe bjen me i hulumtu edhe me i ndjek të metët e dikujt. Normal, kur ka paragjykim, kur ka hamendësi, çka bën kjo hamendësi? E shtym tash me i gjet metat. Ku i ka të këqijat. Se dyshysh, duhet me gjetë që kjo është i keq. E kjo haram është. E ti s'ki bazë me hulumtu dikon, s'ki bazë. Nga se të ndërrua vëllezër, me hulumtu dikon nën stop ka të shkon, a mund me gjetë dikun e gabim? Munësh, është në kabojnë. Ama me qëfar bazë ti e ke njës këtë hulumtim, me hamendësi, s'banë në pëtën. Nuk banë me spionu, me lëshu njerëz, me në qëre ti ki me utu me ta, ti me të jetë të shku, që diqka që kalëzëm, qëka ti ndërëzën ti me të kalëzën për filonë? Qëka ti ndërëzën, qëka ti vënd ti për filonë me ditë? Harama në kjo punë. A i shika dhe Allah Gjellë Leura në Kur'an tha, inne ba'da dhani ithëm. Ka rase kur hamendësia dhe paragjykimi haram, janë gjuna, wala tajassasu. Vetë Allah Gjellë Leura tha, pastaj mos, bëni tajassus. Tajassus që kjo, me ndjek gjuhën e dikujt, me prej ku ka shkele, ku ka shkuaj, për me gjithë metat, me abolshimet. E pejgamberi në një ditë tjetër ka thonë, men tatabba awratil mu'minin, kush i ndjek të metat e besimtarëve për mi buhur, mi o gjithë metat, mi o zhvët metat, a i njëri ka po i mshef për uët, ban gabim, këkëshin mja zbulu, mja publiku. E ka thonë pejgamberi kush bën që shtot, Allahu ka me poshnu qoftë e mërëna shpiz vetë. E qysh për dhe me poshnu dikën, Allahu ka me poshnu që ashtu njëtë. Nëse ndjekja të metave është haram, nuk banë. E kemi fakte qarta, kemi argumente, je kompetent, po, kjo ndrysh është. Mi po si kompetent, s'ka argumente qarta, s'ka dëshim të bazum, s'ka dhe qka që i jepë me kuptu, po veç nisën për hamendësive, hajtë të ashtë të hulumëtu njërin, haram e këmë. Ndalumë është. Përshka këtë kjo zakonisht qenë në armitsi. Shejtoni e keq përdor, edhe në kërkim e si për të metave dikujt, edhe në qufë se s'ka, e bën shejtani më udhëq që është të keqe. Nga se kush e ka nisë këtë proces të hetimeve, shejtani e ka nisë. Andaj ai kur e nisë edhe, ja hieshon, ja zbukron njerëzit që vepra caktuar më udhëq e keqe apo. Pastaj tha pejgamberi wala tanafasu. Edhe mos garani.
çka i bën mos garani? Mos garani në dunja. Ose gara është e mirë. O fi dhalike falyatanafasil mutanafisun. Allahu tha edhe në këtë, në çka në këtë, në xhenet, po gara me dikon për saft parë. Kush vjen i pari, ka sevap. Gara me dikon namaz me xhamat, në sadak, me marr pjesë në ders, gara me dikon. Me mësu gara, që kjo është me garu po, me hajre me të mira, pa xhelozi dhe pa inat. Mirë me garu në dunja, që është fatkeqësisht sot njerëz garojnë, po, madje edhe mes familjarëve. Ata kishin bleja për duhet atë na më të mirë kanë me bëmë, për inati. Jo që i duhet, veç më shty me dikën. Aja që në 2 katë, këtë 3 katë. Qëka të vynë, veç me konë në manalë. Që kjo gorë është haram, e ndalume. Nga se është shpenzimi tepër, ti pa nevojshëm. Aja këta kam blekë si kjerri, na më të mirë. Mi ka lëzu këtu kush blenë kjerri më të mira, për shambull. A bojnë njës gara të shutë? Po, sa të durë, sa të durë. Fatkeqësia është se ka hi kjo garim zili qarë, mrena në tërë familjes, vlau me vlaun, me motrën, me këjshin, akrebat, kush e rrit, shtyhen. Kush e ka, kush përshkon pushije ma shpesh, kush përshkon në vend ma largë, kush po blenë ma shumë, kush po hanë ma mirë, kush po veshën ma mirë. Gara. Në qëka gara? Në të që është e përkashme, ki me lanë kur farë do bje s'ka. Në garemi cili sirë, zilije i natë, zilë o rejtje, që të garemi ka ndërru pejgamberi Alehi Sallatu Sallam. Me garum punë të mira, po, është e kërkume. Nga se, kur garam për gjenet, s'ka i natë. Kur garam për gjenet, s'ka zili. Gjenet me garu, s'ka zili. Ka garë, ama po ka dashni. Ama kur garam për dunjat shkurt, ka i natë. Se dunjoja vetë u nëzit i natë. Dunjoja vetë u nëzit gjelëzi e zili. Andaj një dunja punon, angazhohet edhe ndërton e blen e kështu me radhë sa ka nevojë sa i duhet atij. Pavarësisht sa ka bëj tjetri. Ai ka punë të veta. Nëse atij duhet të sopë shumë, ku bëdin ti? Ty s'duhet. Andaj ky garim është i ndaluar. Edhe ky ndikon në raporte mes njerëzve. Fatkeqësisht ndikon se shtohet zilia, shtohet pas edhe armiqësia, e shumë probleme të tjera. Dhe shiko sa bukur ta pejgamberi sa. Mos ndërtoni mendime të gabuara për vetë. Mos i njekni të metat. Mos garoni punë dunjose, materializëm, mos garoni këto. Qase këto sjellin armiqësi. Wala tadabaru. Wala tadabaru e ka kuptimin dhe mos e aktheni shpinën njëri tjetrit. Ton po fjalos, mos me fol njëri mbi tjetrin. S'bën kështu. E ndaluar është. Muslimani në esencë e ka të lejuar, nëse ka një mos pajtim me një musliman. Nëse ka ndonjë, për shembull, konflikt me të, edhe është i prekur në zemër. Edhe e ka lëndu, për shembull, kushtimisht 3 ditë me mati natë, si foli. Mas 3 ditë du të mi fol. E ki të lume 3 ditë me mati natë. Mas i në njerës duhet e ka pak me qëfri vetë ani që 3 ditë, ma shumë zbanë. Nuk banë, në sensë, wala tadabaru, mos e këthani shpinë një të ditë, po përshëndetuni, e falni. Që ka ishtë tamë, jo, përshënë njerët, ju një dhnu përshënë pa lidhje, apo. E di shë, 1 vjet, 2 vjet, s'lasën më, për çka u lopë? Me folë. 3 ditë, okej, maja. Po tanë, ti kini farë 5 mis, soli foli me njerët se gjysh, më ka ani, 3 ditë. Mas 3 ditë me folë, apo. Përveç në situatat veçanta, kur dikush ka boni me gabim të madh, lëshim të madh, edhe s'përmirësohet, e tash ti autoritet, nëse si flet, ai preket, ndikohet, si mas edukative ndaj tij, po lejohet një autoritet me marrë masat e dikujt për më përmirësu. Për shembull, sikur se prindi, nuk i flet fëmijës vet ç'është duhet, nuk sillet me to me dashni, pse? Për shkak të suksesit në shkollë. Edhe kjo tani fëmijën e bën normal se mos i fol prindi, është ka gjë presion apo. E lejohet mi të ditë. Ose për shembull, në autoritet që ndikon, ama ai që s'ndikon, për shembull dikush i ka kthen shpinën dikujt, si jap selam, pse? Se ky ka gabuar. Ama ky kur ja kthen shpinën, ky fare s'ndikon te ky hiç, as ai selam, veç shtohet armiqësia, nuk bën, nga se mjeti nuk është funksional.
s'po funksionon. Do të më gjetë mjet funksional me përmirësu dikon. Po jo mjet jo funksional. Jo mjet që e thellon urrëtin edhe inatin, po mjet që e përmirëson situatën. Për shkak se kena obligim musliman me qenë të litë me zveti. E kena obligim musliman me pas punë me zveti. E kena obligim. Andaj volet edhe beru. Mos e ktheni shpinën njërin tjetrit. Po me ftyrë e ballhapur kashin tjetrit, me këshill, po këshilloje. I jepi argumentet. Ndihmoje me do nga keqja. Jo me kthy shpinën, nuk është e lejuar. Pastaj tha pejgamberi, "Wala tahasadu." Edhe mos ja keni zili njëri tjetrit. Çka është zilia? Definicioni i zilis çka është? Zili është me e urrejt begatin që ka dikush. Çka është niveli fitostar i zilis. Në dikush e ka një begati, edhe e ka, ja merr inati psa e ka qëtë begati. Ose zili është kur aja ka një begati, e këtë dëmë me pas qëtë begati, vetë pse ka aji. Edhe kjo dhe zili është. E niveli ma i nalt i zilis, ose prej niveli ma të nalt i zilis, zilia ka qëtë e regje, prej niveli ma të nalt i zili është, me e urejt begatin që e ka vllahut, edhe me pasrin me e hup. E pse me hup? Vetë se sëmë përbaj që e ka aja. Zilia, që kjo është i natë. Do në veç, s'kam qefaj me konë që shtot. Pse s'ki qef? E sëmë përbaj. E që kjo sëmë përbaj a zili. E ka thonë pejgamberi sëmë, mos bani kështu. Po durani njëtët në banë, e gëzanu kur dikush i ka punë të mirë. E gëzanu kur dikush e për para, e gëzanu kur dikush është i suksesshëm, e gëzanu. Nëse në do të më gëzu për njëtëtën. Ama, me tarë keq që dikush i ka punë të mirë, ka isë për para, edhe mësë ja bajt goja me thonë, po bre valla mirë i ka punë, kjo është, qka kjo? Kjo është smunje zemrës. Kjo po, nisi thotë, po ka eca ma, kjo se din të jepën. Të një kjo se din ti, i ka 100.000 pipita një që sa zin të jepën. I ka 100.000 mundësia të zdin të jepën. Do me të zdin që a ka vjedh kjo, a ka plaqita, që a ka po të zdin apën. Jo s'thash ashtu, po të si du zdin ti 100.000 pipita i ke ngrit apën. Pse? Pi hasitit, pi zilis. Si ja banë me po dikon mirë apën. Nuk ja banë apën. Prandaj besimtari duhet me pas fuqi shpirtënore të mbrëmshme që i gëzohet mirësive të dikujt, i gëzohet begative të dikujt. Alhamdulillah, shoh që dikush i ka punë mirë, alhamdulillah. Mirë, po mos më gëzo, edhe mos me pas mundësi me e duru, me e përballu, madje me e dëshiru që ai me hupat begati, pa kuptim, veç se unë s'm përbaj, është haram, është zili. Në çdo ka rënë shejtani. Në çdo ka rënë shejtani. S'ka mujt me e duru respektin edhe privilegjin që e ka gëzuar Ademi alayhis salam. Pastaj pejgamberi tha, "Wala tabaghadu." Edhe mos e urrani njëri tjetrin, urrëtitje. Nga se e kena obligim me e dasht njëri tjetrin. Allahu xhallahu ala Kur'an ka thonë, "Innamal mu'minuna ikhwa." Besimtarët janë vëllezër. Andaj vëllezërit duhen me zveti, nuk urrejnë me zveti. Nëse bën haram, bën shkelje, e urren për çaq sa ka bërë shkelje për shkak të shkeljes. Po pjesa e mbetet me dasht, so musliman, do të me dasht. Edhe në qoftë se gjuna qarë, do të me dasht. So musliman, e urrejnë për gjuna që i bën, e dojnë për imanin e punë të mira që i ka. Dhe urrejtja është punë e keqe. Urrejtja është farë që e mbill shejtanin në mes njerëzve për me nxit pemën e armiqësisë, e konfliktit, e problemeve mes njerëzve. Edhe këto të ndërrozë pejgamberi i ka rrumbullaksu, këto që i përmana, i ka rrumbullaksu me çka? Wa kunu ibadallahi ikhwana. E bënu o rob të Allahut vllazën. Subhanallah. Po jeni rob të Allahut të thonë. Jeni rob të Allahut xhallahu, jeni besimtar, jeni musliman. Andaj sillni o rob të Allahut vllazën me vetë. Qysh është vëlla me vëllon? Vëlla me vëllon do të më kon i lidhur me vetë. Kur të gabon me këshillu. Edhe kur i bën diçka, domthon e mon afër. Vëllau nuk ka qenë marrë vëllau në sokak. As në këshi e as shoqni. I din, i ka po marrë të shtëpia se me ta është, ama nuk ka qenë për jashtë. Qështu muslimane është. Tamam si vëllau me vëllau.
Dhe kjo porosi e fundit pejgamberit është domthon e qartë se këto pika që i përmendëm realisht janë ato që e rënojnë vëllazërinë islame, e rënojnë raportet mes besimtarëve, edhe mes njerëzve përgjithësi, edhe mes njerëzve në përgjithësi. Prandaj ata të parët që duhet të ndërvozër me u kujdes për këto çështje, për këta faktor rënues të raporteve, janë besimtarët që kanë frikë Allahut e mënduar, që falin namaz. Ata janë të parët në këtë punë. Me ata tjerë që ndoshta nuk janë sa duhet praktikantë, i kanë gjunat e veta, por megjithatë nuk kemi argument me i thonë se janë musliman. Me konë në shembull i mirë. Ata nëse kanë hased, ti mos e pas hased. Nëse ata kanë për shembull veprim që ta kthejnë shpinën, ti mos më kthej shpinën. Nëse kush është më i thirruri, edhe kush duhet i pari mi u përshtatë dhe mi u përgjigj, thirret pejgamberit, kush është? Çaj që është besimtar, çaj që është musliman, ai është i pari. Nëse kështu ka thonë pejgamberi, ku në ibadallah, o vllazën, o rob të Allahut, bëni vllazën që duhet mes veti. Në këtë kapitull Buhariu ka përmendur dy transmetime tjera, por do të jetojmë inshallah në takimin e ardhshëm lidhur me temën e njëjtë, që janë transmetime plotësuese edhe japin kuptime më rëndësi të kësaj teme. Andaj për sot me kaq pa e përfundojmë. Allahu na ruaj prej gjitha këtyre veprave të këqija, na ruaj Allah nga urrëtia, nga hasedi, nga paragjykimet e gjykimet e gabuara, gjithë ato që cenojnë raportin me njerëzit dhe smujnë zemrat tona. Allah na e pastroj zemrat në raport me Allahun, por edhe në raport me njerëzitin, na ruaj nga keqja e shejtanit dhe njerëzve të ligë. Allah e shpërbleft, wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.